Vetëm dy banane në ditë dhe i thoni lamtumirë këtyre problemeve. Për të pasur lëkurë të bukur dhe plot të ushqyer, mjafton të merrni lëvoren e bananes dhe ta fërkoni në fytyrë. I vetmi botoks i qëndrueshëm dhe me kosto zero. Mjafton të fërkoni pjesën e brendshme të bardhë të bananes në fytyrë për disa minuta për një efekt të menjëhershëm lifting, hidratues dhe ushqyes. Më pas e mbani ashtu për 10 minuta si maskë në fytyrë. Sipas ekspertëve, mineralet dhe enzimat që përmban lëvorja e bananes kanë efekte të njëjta si botoksi. Ndërkaq, mund të bësh edhe përdorime të ndryshme të saj. Ekspertët këshillojnë përdorimin e maskave me banane për lëkurën tuaj me rrudha, me akne gjithashtu edhe të yndyrshme. Përdorimi i maskave me banane sigurisht që do t'japë rezultate fantastike për mbrojtjen e lëkurës suaj. Aplikimi i tyre për të paktën 15 minuta në ditë mund të jenë një zgjidhje shumë e mirë kundër këtyre shqetësimeve.